Shifrat rekord të infektimeve që po shënohen në vendin tonë janë paralel me numrin e testimeve. Kështu thot shefi laboratorit mikrobiologjik në QSUT, Andi Koraqi, ndërsa shton që pritet një rritje akoma më shumë në muajt në vazhdim. Rritja është e pritshme edhe për sa i përket domethënë sezonit. Për faktin se sezoni i vjeshtë dhe i dimit shoqërohen edhe me rritje të virozave respiratore, domethënë stinore. Mendoj që do ketë një rritje akoma më shumë, domethënë në ditët dhe javët dhe muajt në vazhdim. Sipas Koraqit, që është pjesë e Komitetit Teknik të ekspertëve, për momentin në vendin tonë nuk do të kemi kufizime të mëdha. Në qoftë se do kemi shtim akoma të madh të rasteve, mund të rishikohen dhe masat e tjera, domethënë shkollat e kështu me radhë. Të gjitha këto varen nga parametrat. Dhe parametri më i rëndësishëm është ezaurimi i kapaciteteve spitalore, gjë që më thënë për momentin nuk është vjetre, mendoj që nuk do ketë, do më thënë, kufizime apo restriksionet të mëdhaja për momentin. Ndër të tjera, profesor Andi Koraqi tha se është domosdoshme përdorimi i testeve të shpejta. Sigurisht, do më thënë, është e domosdoshme fillimi i përdorimit të testeve të shpejta, për ka një dalim, do më thënë. Testet shpejta për të përcaktuar antigenin. Më thënë, për ato që bëhen me real-time PCR, mund bëhen dhe me testet shpejta duke detektuar në mënyrë të drejt për drejt antigenin. Vetëm një javë më parë, për shkak të numrit të lartë të shtrimeve në spitale, lindi nevoja për hapjen e spitalit COVID-3.